Do të flasim me Gura Kuq Kuqin, që është studiuesi i marrëdhënieve ndërkombëtare. Zoti Kuqi, kemi këtu me ne në studio. Mirëmbrëma dhe faleminderit shumë që jeni sonte me neve në edicionin special. Mirëmbrëma, mirësi u gjej. Atër zoti Kuqi, një konferencë kryeministrit Albin Kurti bashkë me zëvendës kryeministrin Besnik Bislimi ishte i ashpër. Më njëherë tha se emisari Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak po mban anë dhe po koordinohet me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Çfarë i bën kjo procesit të dialogut një deklaratë tillë, një akuzë e drejtë për drejtë kryeministrit të Kosovës për mbajtje të anës? Sot konferenca e kryeministrit bashkë me një nga varësit e tij ishte një konferencë, shok konferencë, se mund ta quajm, pasi kishte një përgatitje të një materiali i cili mund të përdoret për çështje propagandistike të ndryshme brenda vendit. Si një konferencë e tillë e cila u mbajt sot, realisht do të duhej të pësonte disa veprime diplomatike, pastaj të vinte konferenca. Nuk është gjë e re që Lajçaku dhe Borrelli nuk e mbajnë anën e Kosovës. Ne tashmë e dim që janë gata emisarë të cilët vazhdimisht kanë mbajtur një anëshmëri ndaj Serbisë. Mirpo, edhe në këtë rast zotri Kurti dhe qeveria e tij do të duhej që së pari të angazhohej me notë diplomatike drejt Bashkimit Evropian duke kërkuar zëvendësimin e tyre dhe të bllokonte negociatat me Serbinë deri në zëvendësimin e Lajçakut në këtë rast të paktën. Nëse nuk do të merre ky veprim, atëherë Kosova mund të kishte arsyeshmëri të mos shkonte në negociata dhe pastaj vërtet të konsideronte që ai është i paanshëm, mirëpo dalja vetëm në konferencë dhe jo mos marrja veprimeve diplomatike, atëherë na çon drejt një drejtimi jo efektiv të veprimit diplomatik që është duke i bërë qeveria e Kosovës. Pra është dashur së pari të veprojë në mënyrë diplomatike, pastaj të dalë në konferencë për media. Dhe në këtë mënyrë ne do të ishim të bindur që vërtet ka një strategji vepruese kundraj atyre që veprojnë kundër shtetit të Kosovës. Thoni se kjo deklaratë, kjo akuzë drejt për drejt për emisarët pa ndërmarr fillimisht veprime diplomatike, a e kontaminon tash procesin e dialogut? Si do të jetë tutje? Si mund vazhdohet të ulet në tavolinë me ndërmjetësit të cilët një rapal i shesi të anshëm Karshipalës tjetër? Ishte çuditshme pasi në një pjesë tjetër të fjalimit zotri Kurti kërkoi do thotë që të ketë intensitet të rritur të takimin në Bashkimin Evropian, pra nuk kërkoi që ata të zaventsohen, por të ketë një intensitet të rritur dhe kjo na bën të mendojmë paksa në mënyrë të çuditshme se si mund të akuzohen ata të kërkohet intensitet takimesh, mirë po mund të themi që për momentin palet kanë humbur gjuhën e respektit ndërmjet njëra tjetrës dhe në këtë mënyrë nuk mund të presim një dialog të shëndetshëm të shëtutje, ose mund të presim një ngrirje të marrëdhënie apo shkuarje vizitat si kur që ishte kje fundit dhe më ndodhja asgjë në përmjet paleve. Ne dim që Lajçaku e përfundon mandatin e vetë me 31 gusht të vitit të arshëm dhe në këtë tërsa Kosova pothuaj se vitin arshëm mund të konsiderojmë një farë lloj viti elektoral dhe në këtë mënyrë prapë do të ketë një zhagitje të vazhdueshme të negociatave deri në rifitimin e një mandatit të ri nga zotri Kurti apo nga ndonjë qeveri tjetër. Kur thatë shok konferencë, çka do thotë kjo? Shok konferencë në kupton në gjuhën propagandistike, kur një pal i mbledh disa argumentet, cilat i konvenojnë për ngritjen e një zëri propaganduos dhe i cili i bën duke eliminuar pal tjera në mënyra të ndryshme. Për shembull, nëpërmjet kësaj konference, përveç që u kritikua Lajçaku, u kritikuan, do thot, nga zotri Bislimi edhe media, dhe në këtë mënyrë u kritikua dhe opozita, dhe në këtë mënyrë shumë pal u gjet ajo që ne e quajmë koka e turkut, apo dashi kurbanin ndryshe, dhe u gjetin disa persona që qeveria ta heq fajsin e vetë dhe të deli psi pa fajshëm në këtë radhë. Pra, u gjetin... Viktimizim, a mund këtë rrot? Mund të quajmë viktimizim, dhe kjo vjen si pasojë për shembull kur disa qeveri treguan pa efektive në fushëve përmëtari të ndryshme brenda vendit, si kur tani që nuk është i poshojë me rezultatet e qeverisës në shumë fusha, atëherë ata duhet të gjenë disa koka turko që i quajnë ndryshe dhe në këtë mënyrë të i sulmojnë ata. Edhe strategjinë e vetë jo efektive në dialog me Bashkimin Evropian mundohet që të ambulojnë në këtë mënyrë, sepse zotri Kurti i kanë dështuar si duket tani taktikat, sepse nuk ishte strategji. Ne të gjithë e kemi përkrahur, sepse ne e dim që
Lajçako dhe Borrelli mbajnë anë, nuk kanë qenë të fair në negociatat me Kosovën, mirë po ne kemi kërkuar, ose unë të paktën personalisht kam kërkuar që të ndjek një diplomaci alternative dhe mos të lejohet që të ketë Kosova një diplomaci vetë izoluese sikur që po ndodhet tani dhe ne po bëhemi djalli dhe jo Serbia. Çfarë hapi ishtë dashë në ndërmarë të dikurti pas kësaj konferenci? A ka kuptim më dialogut vazhdojt kur e akuzot dikët që po janë banan në Serbis? Me një ndërmet... Pasi nuk e ka morë para konferenci, pas konferenci hapi që do të duhet a bente, do të ishte do të një notë diplomatike drejtuar Bashkimit Evropian, ku do të kërkon të ndryshimin e zotrit Lajçak, të pakten... A ka moral zotit Kurtit që të vazhdoj dialogu me njështë të tilë, kur e din, pra që nuk ka ndërmetësim ferë? Nuk ka kuptim vazhdimi dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbis, nëse personat e njej, zotri Kurti i konsiderën si njerëz jo ferë dhe jo të... Po tashme, qënëse ka bërë një deklaratë, thatë ju që fillimisht e ka bërë deklaratën, është dashur të ndërmarrë dhe hapa diplomatik, pa tjetër. Me notë, kjo ka bërë, dhe me thonë, ndoshtë në gjuhë popullore, që duhet të ka thonë fjallin e fundit paren, a i bje kështu, paka shumë. Po, kështu i bje. A duhet tashme të ndërmarrë hapa, të stopoj dialogun, dhe i sa ndrojt Lajçako, ose të ketë një zhvillim, ose si do të dalë para popullatës Kosovës, se të regaj se pra përshkën e dialog, kur ka përbalë pra tre njërës cilët nuk ja dojnë mirë në Kosovës. Hapat logik që do të ishte kërkesa për ndryshimin e ti, stopimi i një dialogu dhe dalje me një strategji të qartë për vazhdimin e një diplomaci alternative dhe jo vetë izoluese, si kur tani, sepse kemi parë vazhdimir që në çdo negociata që është kuar, në çdo takim që është kuar zotit Kurti, aja ka ofruar nga një letër ku i ka cekur disa pika, por me gjithat nuk ka treguar një strategji të qartë të Kosovës nga dëshërën të shkoj. Atërë këto dhe të duhet të bënte një përmbledhje me të sakt, me të mire, cila dhe të ishte një alternativë shumë e mire, që dhe të imbron të interesat e Kosovës dhe aja të i ofruaj vendëve të bashkimit e Europian se cilës dhe në të efektivizon të diplomacin e vetë me se cilin shtetë veç e veç përveç bashkimit e Europian. Po ashtu të kishtë edhe një qasë shumë e konstruktive me shtetë bashkurat të Amerikës dhe të largohen nga gjuha diplomatike e ashtë për që është përdojrë jo rallë herë nga presidentja vendet dhe kryeministri Kosovës. Qëka nëse shkojnë në dialog prapë me njëtit njerës? Atëre neve në lënd të kuptojmë që nuk kemi deklaratat e sinqerta nga qeveria Republikës së Kosovës që një mend dëshërën që Lajçako të largohet nga negociata ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe në lënd të kuptojmë që ata janë duke ndjekur një strategji e cila dëshërën të mbaj e dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë një formë të pas gjithur dhe në një fitim të një mandatit tjetër, sepse dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë jo rallëherë, jo vetëm tani përdojnë të kaluar nga politikanet në Kosovë dhe nga politikanet në Serbisë është të mbajtër si një loj arme për të arruajtër pushtetin e tyre në karshi veprimet të tyre jo të duar që i kanë bërë në fushat e tjera brenda vendit. Me gjithë, zoti Kuqi, e dëgjuam një kronikë më përpara, kur vetë zoti Kurti në një farforme e lavdonte, ose me priste përfshirë në zotit Lajçak në dialog në kohën, kur zoti tha që ishte kunder emërimit të ti. A mund të nënkuptohet se ndoshtë zoti Kurti ka pasur ndonjë besim në të kaluarën për zotin Lajçak dhe tashtë mund tjetë që edhe është zbuluar se në bananën e Serbisë? A mund të ketë ndoj një komunikim të tyre të me parshëm që ka qenë krejt ndryshe dhe me pastaj ka rezultuar me një përfundim krejt tjetër? E para, nëse zotri Lajçak, zotri Borrell, apo kur do mbananën e Serbisë, atëherë ne duhet të rishikojmë vetveten se pare para se Serbisë, sepse Serbia ne kundër mund të mbron interesat e veta. Ata e kanë për detyrë dhe e kanë strategjitë aty është dukin shtetit të Kosovës, dhe kjo nuk është gjë sekrete. Pra, nëse Kosova nuk ka arritur që të paktën ta mbajë një panshmëri të zotrit Lajçak në këto negociata dhe ta bëjë një diplomaci të fortë, atëherë Kosova ka dështuar në diplomacinë e saj. Ne kemi parë shumë herë që Kosova ka dështuar në diplomacinë e saj kur së fundi edhe në Kongresin Amerikan ka pasur plot kongresmen të politikës së jashtme që merren që nuk kanë pasur një ori fare për çështjet politike që po ndodhen në Ballkan. Atëherë kjo është dështimi i diplomacisë sonë. Nuk na intereson sa dështon diplomacia e Serbisë, ne na intereson Kosova. Ne duam që Kosova të jetë ajo e cila nuk dështon. Atëherë nëse nuk është marrë raskush me këtë fushë veprimtar i, deri me tani, atëherë është dështimi i Kosovës. Nëse zotri Kurti ka besuar, atëherë politika nuk bazohet shumë në besime. Ose është shtruar pyetje ndryshe, mos është mashtruar zotri Kurti nga ana e Lajçak? Nuk duhet një politikan i rryer, nuk e lejon veten në asnjë moment që të mashtrohet nga një politikan tjetër. Sepse ai e di fushë veprimtarinë e vet, e di interesin e vet dhe ndjek atë strategji. Nëse Kosova, Republika e Kosovës së pari,
Ministria Punëve të Jashtme, Qeveria e Republikës së Kosovës, ka një strategji të cilën duhet ta ndjek, atëherë ne nuk kemi se çfarë të friksohemi nga një anshmëritë askujt, sepse ne vetëm e ndjekim atë. Por kemi parë vazhdimisht që ka pasur përplasje të brendshme të cilat e kanë favorizuar zotin Lajçak. Për shembull, kemi parë kur në një kohë ish presidenti dhe ish kryeministri i Kosovës, tashim thashë që deklarante disa kundërshtime ndaj zotrit Lajçak, në anën tjetër zotri Kurti në atë kohë një opozitare mbronte dhe tani e kemi një Krish, po them, mos është mashtruar në atë kohë ka mbrojtur, mos ka pas ndonjë premtim, ndonjë deklarim. Tash ka dorë këtë diskutim. Më shumë të mund ta konsiderojmë sepse ne e dimi se kundërshtat politik më të mëdhenj të njëri tjetrit kanë qenë zotri Thaçi dhe zotri Kurti në skenën tonë politike dhe në këtë mënyrë atëherë është një thënie që përdor të armiku, armiku tim është miku im. Dhe në këtë mënyrë zotri Kurti është munduar që ata të cilët janë shprehur se armiqtë të zotrit Thaçi ti konsideroj si miq të vet. Mirë, po kjo strategji jo çdo herë mund të funksionojë dhe jo çdo herë del valide, sidomos kur ka të bëjë me. Do të thoni që e ka dhënë zotin Thaçi për zotin Lajçak, zoti Kurti? Po, po, këtë ka dhënë vazhdimisht e ka bërë. A shini se du të ketë, ose a parashini se do të ketë përfshirje më të madhe të shtetet të bashkuara të Amerikës në këtë situatë dhe pasaj deklarate të kryeministrit Kosovar Albin Kurti, karshi emisarit e Europian për dialogun Miroslav Lajçak. Shtetet të bashkuara të Amerikës janë të përfshira mjaft efektivisht si dhe Moskove të funën në dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, në përmjet e Skobarit dhe ambasadorit. Cili këtë herë thënë vërtetë nuk ishte në Bruxelles ashtu si ndodhë të vazhdimisht kove të fundit. Jo vazhdimisht prania ti do të thotë që ai realisht nuk është i informuar me këtë rast. Sepse ata vazhdimisht janë deklaruar se e mbështesin Bashkimin Evropian dhe qendrimit e Bashkimit Evropian janë edhe qendrimet e tyre. Dhe sigurisht ata kanë qenë edhe të informuar për këtë çështje, sepse zotri Escobar nuk e ka vetëm postin për negociata ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe për Ballkanin Perëndimor në përgjithësi, por ka edhe postet të tjera në zyrat për media dhe furnizimtarit të tjera diplomatike që merret në shtëpinë e bardhë. Pra, nuk është një njerëz i cili e ka për epiqendër të veten vetëm Kosovën dhe Serbinë. Andaj natyral kur ne vim si pjesë epiqendrës së agjendës së tij, atëherë ne duhet të shfrytëzojmë në maksimum. Jo, them, në situatën që është krijuar, mos do të ndërhyjë BA dhe do të marrë rol më të madh se sa Bashkimi Evropian aktualisht në procesin e bisedimeve Kosovë-Serbi. Për momentin nga ato që e dim, ne zotri Kurti nuk ka marrë dhënë të afërta as me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, as me Bashkimin Evropian. Pra i ka të dyja anët e dyert e mbyllura. Mund të presim vetëm do një mrekulli që mund të athej këtë akon ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ose zotri Kurti të tërhiqet vazhdimisht nga ato që i ka thënë deri më tani, ose të ofroj vërtet një strategji e cila do t'ju përshtatet të gjitha palëve për negociata. Mirë, po me këtë qasje nuk mund të presim një shkrirje të akullet ndërmjet Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe zotri Kurti. Tërkohë, çështja tjetër që u diskutuan në këtë konferencë dhe e cila në faforme i nxorri edhe disa fjali të zotit Kurti në rrjetet sociale. Si që ndodh kur ai bën ndonjë fjali, shpërndahet shumë nga militantët, nga mbështetës të vetë vendosjes që nëse shkojmë në zgjedhje të parakoshme, nuk na konvenon as neve as opozitës, sepse ne humbim në opozitën, opozita zhduket. Çfarë do të thotë? Thënë të tilla zakonisht i hasim në fjalime të fuqishme propagandistike që i kanë bërë liderë të ndryshëm në botë. Andaj edhe jo rastësisht të quajtëm një shok konferencë, ndërsa dhënien e deklaratave të tillë shpreh një lloj e mundohet të shpreh një lloj friksimi tek opozita dhe ky friksim do të thotë është që ti bëj ata të zbrapsen nga bashkëpunimet e mundshme që mund t'i bëjnë për të potencialisht për ta dërguar vend në zgjedhje nëse mund t'i bënin vota, sepse ne e dim që ka pak nasi edhe brenda vetë grupit parlamentar të vetë vendosjes, ose në format e tjera që ata të bashkuan në zgjedhje të arshme dhe të shkojnë në zgjedhje. Pra ai është duke përgatitur një teren i cili nuk do të lejon të asesi një opozitë të bashkuar, por është duke lejuar vetës një teren që edhe nëse nuk e merë një fuqi në legislaturë, si kur që e ka tani, të mund të aketë ndo një parti për të bërë koalicionet të ardhmen, dhe kjo zakonisht përdohet nga liderët të cilët realisht në politikën e tyre qeveritarë nuk është që kanë të reguar ndo një sukses. Ne jemi dëshmitarë të kësaj që se fundmi nuk ka suksesit të cilat mund t'ja përmendim qeverisë, mund të përmendim disa skandale, mund të përmendim dështimit të ligjeve të caktuara, shkelje të kushtetutës, pastaj fajsime të organëve të ndryshme. Mirë po, se pari ata du të drejtojnë gishtin nga vetë vetja për mos punën e tyre. Nëse
ne mund të themi që gjykatat në Kosovë nuk funksionojnë, gjë që është shumë e vërtet. Prokuroria në Kosovë në shumë raste ka ditur të jetë selektive, gjë që është e vërtet. Mirë po, sikur të funksiononin organet e cilët janë në duart e qeverisë, atëherë ne vërtet do të kishim një arsye që po, organet që janë në duart e qeverisë janë duke funksionuar në mënyrë të përsosur, mirë po, organet e cilët nuk kontrollohen nga qeveria nuk po funksionojnë. Mirë po, nuk e kemi ne ndonjë organ që mund ta lavdrojmë. Por në zgjedhjet e fundit, zoti Kurti, pse i humbje? Nëse vlasin për ato lokale. Të fundit që u mbajtën ishin zgjedhjet lokale. Po. Dhe zoti Kurti, pse i humbje? E tash po thotë që unë do të fitoj, do ta zhduk këtë opozitën krejt. Çfarë do të thotë kjo? A ishte pak, si themi kështu, edhe opozita nuk është që ja ktheu shumë më ashpër në këtë gjuhë? Opozita për momentin nuk është që mund të bënte në rezistencë të fortë, sepse prej humbjes të fundit ata nuk kanë arritur ta marrin vetveten. Fituan në zgjedhjet lokale. Vetëm sa të komuna e ju heqë vetëvendosje. Nëse vetëvendosje hekëm zotrin Kurti dhe eventualisht dy figura tjera, për shembull Glauk Konjufcen dhe ndë një figurë tjetër, atëherë vetëvendosja nuk ekziston më së parti. Pra mund t'ja atribuojmë gjithë fituarën e vetëvendosjes zotrit Kurtit ekskluzivisht sepse në komunat e tyre nuk është që kanë ndonjë strukturë shumë të fuqishme lëvizja vetëvendosje, po ashtu nuk është që kanë ndonjë figura në për komunat e ndryshme të cilat mund të mbledhin vota. Përderisa partitë tjera kanë punuar në forma të ndryshme që të kenë lider edhe lokal, por edhe që të kenë punë të ndryshme, po ashtu kanë edhe lidhje të fuqishme nga strukturat e mëhershme dhe nga fuqia e tyre politike. Ndërsa zotri Kurti në të kaluar nuk e ka pasur këtë fuqi. Në anën tjetër ishte një lloj vrulli për shkak të dështimeve të ndryshme që i patën qeveritë e kaluara dhe politikanët e kaluar dhe ishte një frymë ndryshimi të gjithëmbashme popullit që e cila ja japin një votë zotrit Kurti dhe Zonis Osmani, presidentes së tanishme, mirë po se sa do të do të rijepet kjo votë në të njëjta shifra mbetet të shihet. Është shumë pak e prishme. Propagandat e tilla të cilat do të fituan 70% i kemi parë edhe në zgjedhjet lokale. Pra, kemi parë harta propagandistike vizuale kur janë shpërndarë që 70% do ta marrë vetëvendosja edhe në forma të ndryshme, megjithatë që nuk dalin në realitet. Edhe tani ky kërcënim, ky frikëzim nuk do të thotë që do të dalë patjetër i saktë. A është pasiguri? A mund të jetë pasiguri, zotit Kurti, kjo deklaratë? A mund të paraqet pasigurinë e tij? Po, pa tjetër paraqet pasigurinë e tij, sepse atëherë ai është duke përdorë të gjitha elementet propagandistike dhe politike të cilat i ka në dorë që ta mbaj sa më larg, sa më poshtë opozitën dhe sa më ta përçarë. Pra në momentin e caktuar ai e sulmon një figurë, sulmon figurën tjetër dhe për ta bërë këtë është shumë i zoti, sepse edhe ka njohuri dhe ne nuk mund t'ia mohojmë dijen e tij që e ka për ta bërë këtë. Dhe si duket edhe zyra PR-it e tij më shumë angazhohet për paraqitjen e tij në konferencë sesa për paraqitjen e tij në diplomaci. Thoni zoti Kuqin se as Albin Kurtit dhe vetëvendosjes nuk i konvenon që të shkohet aktualisht në zgjedhje, pra ndryshe nga ajo që tha Albin Kurti, ju thoni se shifrat në teren mund të jenë të ndryshme nga ajo që proklamoi Albin Kurti se ka fuqi politike shumë të madhe sa ta zhduk opozitën. Sikur të shkonim në zgjedhje zotri Kurti partitë që do të fitonte. Unë jam i bindur për atë që do të delte partia parë vetëvendosja dhe do të delte me shifra bukur të mirë, por nuk do të delte me shifra 50% sikur që ka dalur herën e kaluar. Mund të delte me shifra 35%, kështu parafërsisht mund të themi. Pra, ne po bëjmë një prognozë, nuk po japim shifrat e sakta, kjo mund të dalë gabim. Mirë po, nëse presim që masa do të votojë në të njëjtën mënyrë, atëherë secili mund të gabojë në këtë çështje, sikur që kanë gabuar plot në të kaluarën kur kanë japur prognoza që nuk ka gjasa që një parti politike të fitojë mbi 50% në Kosovë dhe që ishte vetëvendosja. Andaj friksimi i tij është eventual për shkak se tani për momentin nëse do të shkonte në zgjedhje, përveç që nuk do t'i marrë të votat e njëjta, atëherë mund të ketë edhe një angazhim të Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian që Albin Kurti dhe partia e tij të mos i fitojnë të zgjedhjet. Andaj ky është friksimi më i madh se sa opozita në Kosovë. A mund të zbehet glorifikimi i Albin Kurtit pas atyre dështimeve që ju përmendët, si në diplomaci, por edhe në sferën e qeverisës së brendshme? Ka një problem edhe që zotri Kurti ka përmendur vetë dhe ka vrejtur me kohë, që në Kosovë analfabetizmi funksional është në shifra shumë të lartë. Nëse zgaboj në vitin 2021, kjo konsideru me 77%. Analfabetizm funksional janë personat e cilat din shkrim lezim, por nuk din të mendojnë dhe të kuptojnë me trurin e tyre në mënyrën me të mirë të mëndshme. Ose të themi thjesht, nëse se cilë person dhe të lezante vetëm 5 libra në vit, atërë Kosovë nuk dhe të ishte në këtë gjendje, si që jemi sot.
por duke pasur parasysh këtë që populli ynë më shumë merret me atë se çfarë thuhet me çështje emocionale, me çështje propagandistike, atëherë politikanët e caktuar, jo vetëm tani, por edhe në të kaluarin, janë shfrytzuar në mënyrë të përsosur. Ka masa që vazhdimisht ato vetëdijsohen, por numri i përqindjes atyre është shumë e vogël, saqë edhe nëse bie ajo përqindje, atëherë politikanët e caktuar arrin që ta mbulojnë atë pjesë me koalicionet e ndryshme, për shembull në të kaluar në KBR PDK-ja, që ka arritur ta mbulojë humbjet e tyre shpërndarjet e partisë, po ashtu edhe LDK-ja ka bërë në formën e njëjtë, dhe në këtë mënyrë e mbulon humbjet e veta, dhe derisa të arrihet që ta humbë pushtetin një subjekt politik, atëherë kalojnë 20 vite. Të kuqë, ju falenderojmë shumë që shisonte në studion e tyre special dhe e keni bërë këtë analizë. Ishte knasi. Në ndërkohë, Shkodran, do të vazhdojmë të flasim edhe pak për temën e njëjtë dhe do të flasim për faktin se ish kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës